Vjen inat, është lart Juela. Do vi dita. Shyqyr që i shihni njëri tjetrin jashtë qa shku. Ne jemi popull me kulturë dhe me traditë, ordiner. Nuk i duam njerëzit që kanë ligësi brenda në shpirt. Jemi popull me traditë dhe kulturë. Rastet e gëzimit i gëzojnë të gjithë. Kush është i ftuar? O zotri, nuk është ajo për nuk është për kulturën tonë ajo. Pse e ftove? Pse e ftove? Qy krevati për 50 ditë dhe e po duke u ke krasin i gimbo, duke shfrytëzuar Jo, ndjenjat po reale të një djali për të ecur në lojë. Vajza me antivlera për kulturën tonë, në të tilla situata janë të papranuara, janë të papranuara. O vajza antivlera, ordiner, je bash më ordinere. Po e shfrytëzon atë djalë që vepron në mënyrë jo të drejtë, Selin po shfrytëzon ndjenjat reale të gimbos me shku përpara në lojë. Dhe unë ty më bashkë nuk kam për ta leju. Të ndalosh njërin se vepruar i gabim dhe ta mbështesësh. Për të vërtetë. Kjo ti je keq e kesh mundësinë të ndalosh dikë dhe ti bën të kundërtën e mbështet. Ti je përdoruse. Ti nuk ke fol mirë për njeri këtu brenda, ke fol vetëm për lojtar. Unë nuk kam mllef me ty. Kjo. As nuk jam përzitur me ty. Njerëzit nuk ke keq për ty, për ti s'ke shans me përdor Juelën, me ofendu Juelën e ke ofendu. I ke uru gjitha këqijat në jetë, vetë në jetë, më vjen thjesht shumë keq për ty, për vajzën që je. Më ke thënë e ke merituar atë që ka ndodhur. Ti je, ti je një vajzë që unë të uroj të gjitha të mirat në jetën tënde, që mos të kesh kaq të keq që t'i urosh një vajzë Selin, ti je pa edukuar, Selin. Nuk ke guxim. Ti je ajo që nuk di fa, ti nuk di vlera familjare, Selin. Nuk ke guxim. Ti nuk di vlera familjare. Nuk të justifikon të merresh me të keqen e jetës time. Dashuria, respekti, nuk e ka. Qa bën ti? Po ti qa bën ti? Ti je të marrë bishin, ik marrë bishin, ik marrë bishin, ik marrë bishin, ik marrë bishin. O Juela, o vajzë lik, o Juela, o vajzë lik, të ishe shoqja ime do më vinte shumë Dhe kur e kanë akuzuar min pa ndjenja, ti ke ndenjur aty dhe ke qeshur, dhe ke qeshur me Juela, je vajzë e keqe. Në rregull. Juela, hajde ulu te Selini të t'japë ca këshilla shumë krenare për jetën. Dhe nuk kam pikë problemi të them të vërtetën. Me të rebelon me fytyra të mos je kreminose dhe e pa besë. Të jesh veriore, të jesh e pa besë, është antivlera më e madhe. Ti nuk e di çfarë tradita. Të jesh veriore dhe të jesh e pa besë, është antivlera më e madhe që të përfaqëson ty edhe këtë tjetrin. Me të keqen për një të mirë. Shumë të Do luftosh me shumë të këqija për një të mirë. Dhe një rrugaç të bën më keq me shumë të këqija për një të mirë. Në rregull. Merre trurin telefon, alo truri apo mirë. Ti ke ndjenja. Ti ti ishe një nuse e vërtetë sot, e merr gimbon dhe shijon këngën tënde me gimbon. Por ti ke mend te Rogerti dhe te Juela. Ti ke mendjen te show moj vajzë e dashur. Nuk e ke mendjen te gimbo. Përdore këtë format siç është për t'u përdor. Juela mos e degjenero veten tate. Patjetër që ti e përdor. Mos e degjenero veten tate, vendosi vetes tate vendin. Ti po përdor vendosi vetes tate ndjenjat e një djalë fisnik si gimbo. Që desha ti bombë për bombë, po do në finale, nuk ke shans. Nuk ke shans me fitu po do në finale me mua. S'ke shans. Vjen inat. Sono bomba, më e forti. Vjen inat. Se vjen inat. Do fitosh nga shtëpia. Po, di iluzion tam jam në shtëpi. Manipoluse, manipoluse mashtruse. Finale me mua, fiton ti. Do shfrytëzon ndjenjat e një djali. Besridja, Besridja. Ti kishe kthy, kishe kthy me krenari kishe Besridja, hajde, hajde. Besridja. Ti je Vjen inat në trupi. Vjen inat. Vjen inat. Bomba. Vjen inat. Vjen inat. Se jam njeriu më i rrezikshëm për çmimin për ty. Ë? Vjen inat. Për çmimin. Çmimi, çmimi, çmimin. Dhe duke përdor. Mirë që e ule veten duke ul shtrat me një 46 vjeçar. Tani ti ke gimbon dhe po ta nxjerr. Wow! Unë kam majt lart, kam majt lart se të ka ra loja. Kam majt lart dhe unë do fitoj. Unë kundrejt teje, jashtë teje, maje men. Maje men. Maje men. Kur ditë finale ke me humti. S'ka ba, s'ka ra taman ajo loja. Kaq, mos vin keq. Kundra bombës nuk fiton dot. Kur? Nuk fiton dot. Me cilën fytyrë? Me fytyrën që e publikut, që më do publiku mu. Publiku më do mu. Ja. Po jo ti, ti që, ti që ke ulë vlerat e tuja para familjes tane. Nuk je i ftuar në një gëzim, me çfarë fytyrë vjen? Ti, ta, po, po, jo ti. Pute, pute i vjen. Kështu, si e puthe, sikur të lyt me shishe. Me çfarë fytyre vjen i paftuar? O zagar. Si e puthe kështu? O zagar. E, kështu. O zagar. Jo. O zagar. Po kjo s'a vajzë. O qen Kjo s'a vajzë. Kjo s'është vajzë. Jo, kjo është gru, se u martu dje. O qen zagar. Kjo është gru. Jo, kurr, kurr. Kurr, a mos e sulmo, Unë jam bro. loj me te. Mos e sulmo. Për çmimin e madh. Se po më akuzon mua. Jo, po ti si e loj me te. Jo, Ti jam. po man bishtarin e çajt. Ti po më.